Në regjistrim të këtij pravit 2016 dhe me situatën aktuale të këtij procedimi penal. Prokuroria pranë gjykatës së shkallës parë për krimet e rënda Tiranë, më datë 28/12/2016, ka regjistruar procedimin penal nr. 339 për kryerjen e veprave penale të prodhimit dhe shitjes së narkotikëve, trafikimit të narkotikëve në bashkëpunim, parashikuar nga nëni 283 dhe 283A2 i kodit penal. Hetimet në këtë procedim penal, nga momenti i regjistrimit të tij dhe aktualisht, janë kryer nga disa prokurorë sipas periudhave që do të parashtroj. Nga fillimi i procedimit penal, më datë 28/12/2016 deri më datë 20/11/2017, hetimet janë kryer nga prokurori Anton Martini dhe dy oficerët policisë gjyqësore. Pas saj date, prokurori është transferuar në prokurorin e rrethit gjyqësor Shkodër. Gjatë hetimeve të kryera në këtë periudhë njëvjeçare, e cila përfshin dhe periudhën kohore të zhvillimit të zgjedhjeve të përgjithshme për kuvendin e Republikës së Shqipërisë, pra periudha qershor e vitit 2017, janë regjistruar hetime vetëm për veprat penale të trafikimit të narkotikëve në bashkëpunim, pasim të produkteve të vepër penale ose vendimtarisë kriminale, parashikuar nga nene 283-2, 283-A2 dhe 287 kodit penal. Nga data 20/11/2017 deri më datë 21/9/2018, hetimet janë kryer nga prokurori Besim Hajdar Mataj dhe tre oficerët të policisë gjyqësore të seksionit të prokurorisë dhe policisë së shtetit. Me urdhin e datës 5/3/2018 të prokurorit të çështjes, është vendosur regjistrimi i veprave penale në kuadër të procedimit penal për grup të strukturuar kriminal dhe kryes të veprave penale nga organizata kriminale dhe grupi strukturuar kriminal, parashikuar nga nenet 333A dhe 334 të kodit penal. Po kështu, me dy urdhra po të prokurorit të qërqes, datë 5/7/2018 dhe datë 14/8/2018, është vendosur regjistrimi i emrave të personave që i atribuohet vepra penale për 13 subjekte në urdhën e parë dhe 8 subjekte në urdhën e dytë, për kryerjen e veprave penale të prodhimit dhe shitjes së narkotikëve, trafikimit të narkotikëve, korrupsionit aktiv në zgjedhje, grupi strukturuar kriminal, korrupsion aktiv i funksionarëve të lartë shtetëror ose të zgjedhjeve vendore, korrupsion pasiv i funksionarëve të lartë shtetëror ose të zgjedhjeve vendore, të parashikuara nga dispozitat e sipërcituara. Pas largimit të prokurorit Besim Hajdar Mataj, për shkak të caktimit të përkohshëm pranë prokurorisë për Gradec, me vendimin e drejtuesit të prokurorisë, datë 25/9/2018, janë caktuar për hetimin e procedimit penal prokurorët Vladimir Mara dhe Dritan Preçi, ku theksoj se prokurori Dritan Preçi ka qenë prokuror dhe disa procedime të tjera penale që janë bashkuar gjatë hetimeve me procedimin 339 të vitit 2016 më përpara. Në një periudhë kohore më pak se 20 ditë pas zëvendësimit të prokurorit, me urdhën e datës 18/10/2018, nga prokurorët e qështjes janë regjistruar emrat e 40 subjekteve si të dyshuar për kryerjen e veprave penale të ndryshme, si prodhim dhe shitje narkotikëve, pastrim produkteve vepër penale, korrupsion pasiv i personave që ushtrojnë funksione publike, ushtrim ndikimit të paligjshëm ndaj personave që ushtrojnë funksione publike, falsifikim dokumenteve, falsifikim i vulave ose stampave, shpërdorim detyre, shpërdorim tokë e tjerë. Dhe po kështu, në fund të majit tetor 2018, pra një muaj pasi prokurorët kanë marrë dosjen në hetim, kanë kërkuar 44 masa sigurimi pranë gjykatës së shkallës parë për krimet e rënda Tiranë, të cilat janë vendosur. Në kuadër të hetimeve, sqarojmë se janë administruar gjithsej 624 CD me regjistrime të përgjimeve elektronike dhe 115 DVD. Nga këto janë 110 CD për vitin 2017, 479 CD për vitin 2018 dhe 35 CD për vitin 2019. Sqarojmë se referuar informacionit që më është vënë në dispozicion nga dy prokurorët e qështjes, në momentin e ngritjes së grupit hetimor nga ana drejtuesit të prokurorisë, pra flasim për periudhën tetor të vitit 2018, të gjitha CD-të administruara kanë qenë të pa transkriptuara në tërsi dhe në vijimësi, por ka patur transkripte të pjesëshme, vetëm të disa numrave të veçantë dhe vetëm në mënyrë sporadike. Po kështu, në këtë moment, është konstatuar se janë kryer veprime hetimore të hapura vetëm në drejtim të veprave penale të trafikim të lëndë narkotike,
të kryer në qytete të ndryshme të vendit, si dhe abuzimeve me pronat në zonën e qarkut të Lezhës. Ndërsa, për veprat e tjera penale, duke përfshirë edhe veprat penale në fushën e zgjedhjeve, nuk ka patur hetime të hapura, me përjashtim të përgjimeve, të cilat, siç dhe theksova, nuk kanë qenë të transkriptuar në tërsi. Duke parë rëndësinë e madhe të qeshjes penale, por dhe sensitetin e saj, numri shumë të madh të personave hetim me masa të ndryshme sigurimi, ku ju sqaroj se aktualisht numri personave hetim ka mbritur në 74 persona. E them pa frikë që kjo është doza më e madhe që ka patur prokuroria shqiptare në historinë e saj. Pra nga 74 persona dhe që numri i tyre pritet të rritet në vjetësi. Krahas hetimit lidhur me personat janë kryer dhe veprime të shumta hetimore lidhur me pasuritë. Mos harroni që janë sekuestruar 300.000 metra katror në zonën e Bregdetit në Lezhë, janë sekuestruar pasuri pafundme si resort turistik në zonën e Rinas e tjerë. Në këtë kuadër, për t'i dhënë rëndësinë e duhur procedimit penal, drejtuesi i prokurorisë në zbatim të detyrimeve ligjore, por dhe njëkohësisht të kompetencave që i lejon ligji, ka marrë masa të shumta organizative me qëllim lehtësimin e punës së prokurorëve të ngarkuar me hetimin e çështjes, me qëllim për të përfunduar sa më shpejt dhe në kohë hetimet. Konkretisht, duke filluar nga periudha kohore muajit tetor 2018, kur dy prokurorët janë caktuar me hetimin, nga ana e drejtuesit janë përjashtuar të dy këta prokuror nga grafiku i gatishmërisë mujore, si dhe nga pjesëmarrja në shortet e organizuara për shpërndarjen e materialeve të reja hetimore apo procedimet të tjera penale për një periudhë 6 mujore. Pra, rezulton që prokurorët e kanë rreth 9 muaj në dosjen e hetimit dhe nga kjo janë përjashtuar 6 muaj nga shortimi dhe grafiku gatishmërisë mujore me urdhra 1 mujor ose 2 mujor të drejtuesit të prokurorisë. Po kështu, është kërkuar nga dy prokurorët që për shkak të volumit të madh të punës që paraqet kjo dosje, të bëjnë dorëzimin e disa dosjeve të tjera me qëllim për të shpërndarë tek prokurorët të tjerë kundrejt shortimit që kanë ngarkesë më të vogël në punë. Kërkesë kjo e cila është bërë në mënyrë verbale ndaj dy prokurorëve ashtu edhe me shkrim. Është rritur numri i oficerit policisë gjyqësore në hetim, sipas kërkesës së prokurorëve, duke parë dhe rëndësinë dhe intensitetin si dhe shtrirjen territoriale të veprimeve në rrethe të ndryshme si Shkodër, Lezhë, Tiranë, Durrës, Fier, Sarandë. Aktualisht, kjo dosje hetohet nga 11 oficerët policisë gjyqësore, të cilëve u janë caktuar detyrat përkatëse për hetim nga grupi i prokurorëve. Aktualisht, sqaroj se prokurorët kanë përfunduar hetimet dhe kanë dërguar për gjykim një grup prej 12 persona që i përket këtij procedimi penal dhe ditët e në vijim do të dërgohet për gjykim dhe një pjesë tjetër e dosjes me 6 persona në hetim të akuzuar për krimin e veprave penale. Mfali. Bëm një parashtrim të përgjithshëm dhe të ohësishëm të asaj çfarë ka ndodhur në lidhje me hetimet të dosjes nr. 339 të vitit 2016 në këto 8 muaj me qëllim por dhe njëkohësisht dhe parashtim asaj çfarë kishte ndodhur më përpara, kjo me qëllim për të bërë të ditur se nuk mundet askush në këtë situatë ta anatemoj punën e prokurorëve në këtë muaj. Kushdo qofshin ata, me arsyetimin apo me logjikën se nuk po e bëjnë detyrën, po flenë mbi dosje apo kanë frikë të bëjnë detyrën. Kemi zgjedhur të heshtim në debatin e madh që po zhvillohet këtë ditë, pasi qëndrojmë bindjes tonë dhe detyrimet ligjore dhe kushtetues që një prokuror i mirë, profesional dhe me integritet flet kryesisht nëpërmjet vendimeve të veta, përmes akteve të ndryshme, mjeteve juridike, pra nëpërmjet punës. Sqarojmë se hetimi i veçantë dhe i pavarur i veprave penale në fushën e zgjedhjeve ka qenë objektivisht i pamundur, pasi nuk mund të bëhej dhe nuk mund të bëhet ndarja e transkripteve për këtë vepër penale, sakoqë që elementët e saj janë konstatuar të ndërthurur me subjekte të përgjuara për veprimtarinë kriminale të trafikimit të lëndëve narkotike, kryer në formën e grupit strukturar kriminal. Stako kjo qëndarje nuk është bërë në momentin e konstatimit të tyre. Theksojmë se, paralelisht me kryerjen e veprimeve hetimore, për veprat penale në fushën e zgjedhjeve, pas muajit tetor të vitit 2018, janë duke kryer hetime edhe për faktet penale të nxjerrjes dhe publikimit të akteve sekrete hetimore, fakte të cilat jo vetëm janë të dënueshme penalisht, por dhe dëmtojnë seriozisht vazhdimin e hetimeve. Për hetimet e tyre është caktuar si pjesë e hetimeve dhe një prokuror tjetër. Sigurojmë opinionin publik që Prokuroria për krimet e rënda Tiranë gjatë kësaj periudhe dhe në vazhdimsi është duke kryer veprime intensive hetimore për të gjitha veprat penale të cilat dyshon se janë kryer në kuadër të këtij procedimi penal, veçanërisht për episodet që lidhen me veprat penale në fushën e zgjedhjeve për të cilat theksohet se janë intensifikuar
veprime vetëdijmore për shkak se janë zbardhur transkriptet e përgjimeve që përkasin kësaj periudhe. Ju faleminderit. Atëre, ju lutem, kjo është ai çfarë ne kemi menduar të ndajmë lidhje me informacionin për këtë përgjim penal. Njoftimi i sotëm ka qenë njoftim për deklaratë për mediat, pasi mendojmë se është shumë e nevojshme të dini çfarë ka ndodhur dhe çfarë po ndodh me këtë hetime. Në momentin që do të ketë një konkludim të saktë, jeni të sigurt se do t'ju jepet informacionin e duhur. Faleminderit. Prokurorët e qyçes, me sa diu, nuk janë hetim. Nëse i faleminderit. Ju lutem, atëre, duke ju falenderuar për pjesëmarrjen e sotme, duke ju falenderuar dhe për interesin që keni për hetimin, ju bëjmë dije që ky është njoftim në lidhje me çfarë po ndodh me hetimet e këtij procedimi penal dhe do jemi në kontakt të vazhdueshëm për ecurinë e tij. Ju faleminderit.